Më në fund në shtëpi i regjisorit Kreshnik Saraçi është filmi me metrazh të shkurtër i shfaqur premier në Tiranë. Aktor Ndriçim Xhepa, Luli Bitri, Joel Dudushi dhe Gjoen Tugu. Producent Niko Treni. Po, lutem, bër një listë. Filmi trajton mungesën e komunikimit të një familjeje, problemet e së cilës dalin në pah në mënyrë të veçantë gjatë një udhëtimi shtatorësh me makinë. E, ke kuptuar që mami dhe babi ku ndanë? Po, e kam kuptuar, po kjo nuk është fare e vërtetë. Kam zgjedhur këtë tematikë sepse mendoj që në kohët e sotme, për shkak të shumë arsyeve, jeta është më e vrrullshme, teknologjia është më e madhe dhe kam humbur ai që është gjë më e rëndësishme që mendoj unë, jo vetëm brenda familjes, po edhe midis nesh, që është komunikimi njerëzor. Sot e kësaj dite po bie dhe mua më shqetëson, për këtë kam zgjedhur këtë tematikë. Dyshi ka drejtë të ti vazhdon dhe mflet për gjykimin. Unë atë s'takoj kur është gjatë. Te ky regjisor i ri ndjeva që ka një mendim të saktë për çfarë bën filmin. Ka tema që zgjidh, një temë me këmbë tokë, një temë me një problem social që vërtet është prezente në shoqërinë tonë. Pjesëmarrja e emrave të afirmuar të kinemas është edhe një mundësi më shumë që u ofrohet regjisorëve të rinj për të ecur para. Regjisorët e ri duhet ta kenë prezencën e aktorëve me përvojë sepse dashapo dashë marrin kë njëri tjetri. Pse edhe eksperienca s'ka pse mos marrit tek ritmet e punës së filmit të sotshëm.